un Petraç Kolevica, kam lindur në Korçë, më 11 janar 1934. Atje mbarova shkollën fillore, 7 vjeçare dhe gjimnazin. Në vitin 52 më dha në bursë për në Institutin Politeknik në degën e ndërtimit. E pranova me qef se më thanë që atje do bëhet edhe arkitekturë. Zoti Petraç Kolevica, jeni një nga arkitektët më të njohur të historisë arkitekturës shqiptare dhe një nga njerëzit me kontribute të jashtëzakonshme në disiplinën tuaj. Me emrin tuaj janë të lidhur disa nga ndërtimet të cilat kanë sjellë një lloj revolucionit të formës së arkitekturës shqiptare. Do donim të dinim prej jush si ka qenë përballja juaj e parë me arkitekturën e kohës kur ju ishit të kufizuar të ndërmerrnit shumë gjëra në disiplinën tuaj. Që në fakultet neve u mësuam që të projektonim objektet që i përshtateshin kohës tonë, tepër të thjeshta edhe tepër brenda mundësive të ndërtimit në vendin tonë. Dhe megjithatë, jo vetëm unë, po të gjithë përpiqeshin të bënin diçka më mirë brenda mundësive që kishin. Për të folur pastaj për ndërtimin, duhet të spostojmë nga fakulteti që mbarova në Shqipëri në institutin i lartë i ndërtimit, ishte edhe institutet të tjera, nuk ishte hapur ende universiteti i cili u hap në 57-ën. Dhe ne ishim si themi fillimi atij universiteti. Punën e fillova ku më caktuan në Institutin e Projektimeve. Ishte instituti i vetëm që merreshe me projektimet e ndryshme që bëheshin në Shqipëri. Për fat të mirë, atje kishte inxhinierë të tjerë të vjetër, inxhinierë që kishin mbaruar jashtë dhe arkitektë të tjerë që kishin mbaruar të gjithë në që nga Bashkimi Sovjetik dhe në tashmë quajtura Demokraci Popullore të asaj kohe, të Evropës Lindore. Si ndihesh presioni i brezit të arkitektëve të vjetër të shkolluar në vendet e huaja dhe me përvojë të madhe me arkitektët e brezit të parë të shkollës shqiptare, po, një nga të cilët ishit dhe juve? I pari mund të them, jo mund të them, po ashtu është e vërteta, i pari që kam hyrë në Institutin e Projektimeve kam qenun, isha me i riu në atë institut, të gjithë ishin të paktën 5 vjetë më të mdhej nga unë. Ishin dy arkitekte më të vjetër që kishin baruar në Austri, në Gjermani. Kishte inxhinier të tjerë me përvojë, inxhinier të ndërtimit, dhe përveç që punova atje, ishte edhe vazhdimi i shkollës, sepse kishte njerëz me përvojë dhe më sonja dhe unë atje. Hidhemi në detyrat e para të cilët morët ju përsipër. Në përgjithësi ishte projektimi i ndërtesave të banimit. Dhe deri atëre ishin bërë disa tipe ndërtesash banimi dhe këto tipe ishin të detyrueshme të zbatoheshin pastaj nga të gjithë. Qartë. Dhe ashtu më dhanë edhe mua një ndërtesë që u ndërtua në Tiranën, mund të them tani afër kinema partizanit, atyre ishte një ndërtesë tjetër që u prish, dhe atje u ndërtua kjo në vitin 58-59. Unë fillova në 57-ën atje sa isha ajornuar me punimet e kësaj dhe më dhanë projektin e kësaj ndërtese banimi me projekte tip. Apartamentet ishin tip pa tjetër, po unë mundova bëra disa ndryshime në këtë, sidomos në pamje. Në formë.
në formën, në pamjet e jashme të ndërtesës, edhe brenda bëra disa ndryshime që të bëshe diçka si më mbërë të mendja mua të e të bëshe në qikë si më mirë. Edhe pati një veçanti që është sot pak për të qeshur, po më duhet të them se ka veçorin e saj. Ndërtova vetratat poshtë se ishte 4 katë poshtë me dyqane. Dhe në dyqane të bëra vitrinat, dy fishin më të madhe se sa vitrinat që bëshin më përpara. Dhe atere u zgjodh të bësh dyqani i këpucëve. Në vitrinë kishte këpucët të bukura për graje e për bura, po brënda kishte shiteshin vetëm këpucët nga një shgoma durës. Jemi në një kohë kur gjithçka ishte përcaktuar përsa i përket kanoneve urbanistik. Ishte përcaktuar kubatura, ishte përcaktuar ndërtesat tip dhe elementet e tjerë. Kush ishte sfida e ndërtuesit shqiptar ku qendesh përballë këtyre privacioneve? Ndërkohë që ju morët dhe dy detyra shumë të rëndësishme në atë kohë. Ju bët pallatin që njihet sot me emrin Pallati Postës dhe pasaj dhe ndërtesën që dikur njësh si ndërtesa agjësisë ajrore kineze. Po, e këto janë ndërtesa me të vërtet që kanë historinë e tyre të mund të them edhe të trishtuar dhe të gëzuar. Në atë kohë isha me dëshira të mëdha të bënja diçka sa të jetë mundur më mirë dhe pa ta rastin të kisha një vend shumë të bukur për të ndërtuar atë që më dhanë në brapa bankës në Tiranë. Ishte një vend shumë i bukur dhe u mundova bëra një zgjidhje, një pamje edhe në planimetri dhe në pamje krejtë veçante. Dhe u pëlqye nga, në atë kohë kishim një këshill teknik ku edukonin inxhinierët më të vjetër, drejtuesit e Institutit të Projektimeve, u miratua, por me sa duket ata drejtuesit patën frikën se mos udhëqja nuk do ta pëlqente. Edhe përgjegjësit pastaj binin për mbi ta. Edhe një ditë të bukur, më thotë ministri i atërshëm, Josif Pashko ishte, më thotë do vemë ta shpijem projektin, ta shikojë shoku kryeministër, mirë. Të them të vërtetën, e kisha punuar një projekt me të gjithë dëshirën e mirë të një arkitekti të ri që deshte ta afirmoj. Dhe ishte punuar me të vërtet bukur. Me ministrin shkuam te kryeministri. Kryeministri asaj kohë. Te Mehmet Sheu. Dhe apo të parën gjë fasadën e ndërtesës e pa nuk i pëlqeu asgjë. Pse këtë ndo ndërtoj me netha dhe i vuri kryqin, vuri firmën. Me atë firmë firmosi vetëm brutalitetin e ti asgjë tjetër. Dhe mund desh të bënja dhe shumë punë për pjekje pastaj në, me lartë në ata të ndërtimit që arrita të mbaj projektin që kisha bërë dhe me korrigjime të vogla që nuk prishin atë kryesoren. Është interesante diçka. Ju thoni gjithmonë që ka ekzistuar një këshill teknik i cili ka pasur profesionist. Po. Pse ishte aq i pafuqishëm ky këshill teknik që ta mbronte punën e profesionistëve si ju përpara instancave të larta? E kjo është e njohur për të gjitha gjërat sepse udhëqja kishte fjalën e saj të fundit. E kuptonte se kuptonte, kishte gjithnjë të drejtë. Dhe kësaj i rrueshin ata që ishin në krye të këtyre institucioneve, që çdo thotë udhëqja. Dhe mbas këtij projekti mua nuk më lanë më të bënja projekte për Tiranën në Institutin e Projektimit, më thanë ti do të bësh projekte për Korçën, je nga Korça. Edhe atje më lanë. Kjo ishte një e keqe që
më bëri mirë. Po ishte edhe mirë. Juve bët pallatin e postës dhe pallati postës ju ka sjellë shumë privacione. Po ndërkohë ju e shmangni pak dhe pallatin e ish agjencisë ajrore kineze, që përsa i përket formës ka qenë shumë modern në atë kohë. Po. E si ju deshta justifikonit këtë punë moderne në atë kohë përpara këshillit teknik fillimisht dhe pastaj përpara instancave. Po, me përpjekje, me nuk kishin gjëra të shëmtuara dhe gjëja e bukur fiton gjithmonë. Agjencia Ajrore Kineze u bë atëre në kohën kur do të vinin, për pak kohë funksionoi ajo, vinin aeroplanët kineze direkt nga Pekini në Tiranë dhe pilotët do të rinin këtu një ditë ose dy dhe të niseshin përsëri për në vendin e tyre. Mirë po si që dini, ata deshin të ishin gjithnjë të kufizuar të mos kishin për shembull të flinin pilotët në Dajti, në hotel Dajti, jo duhet të kishin vendin e tyre. Prandaj u bë ndërtesa sipas kërkesave që kishin kinezët, edhe do e mos atje pata një qikë mundësi të bënja diçka më mirë, me gjithë përpjekjet e vazhdueshme të njerëzve të prapambetur të që ishin atëre në ministri, arrita të bëja ato gjëra që mund të bënja. Çfarë elemente spikasnin të kjo ndërtesë? Po, tash ishte them, ishin elementet e një banese që do të kishte brenda apartamentin me dhomat e veta, me një balkon të mirë. Atje u mundova unë të bënja diçka krejtë ndryshe nga pamjet e ndërtesave që ishin të lyera me një ngjyrë okër, një ngjyrë të zakonshme tepër të që nuk binte në sy. Unë arrita të gjenja një ngjyrë vojqelli. Edhe bëra një lyerje atje, të gjithë ndërtesën e leva me gëlqere të bardhë dhe bëra një brez të tërë me një ngjyrë vojqelli. Duke e justifikuar këtë, këta janë pilotë dhe do t'i jap një ngjyrë të qelit. Mirë po për fat të keq një njeri prapambetur i atyre që ishte në udhëheqje, nuk dua të zë emra tani se nuk më pëlqejnë. Po emri është çuditërisht është shumë i njohur, por mund ta përmendim? Ishte inxhinier Koleka, që ishte dhe shefi i komisionit të planit dhe ai drejtonte në të vërtetë gjithë problemet e ndërtimit. Përderej që kalovi atyre kur e kisha të lyer ndërtesën atë ripin me bojqelljet, apo që qenë ka kuj këtu që ka bërë flamurin e grekut. E po a që mjaftonte, shpet nga ndërmarja do bet një mbledhje për këtë punë. U duk që ishte një budala lëk dhe mbledhja nuk u bë, po unë pagova, ardi ministri të nesërme, që ke bërë këtu më tha, po ja këte që kam bërë i thash unë. E mirë, tha thiri atje një normiste, do t'a matë është të tërë këta, tha që punime janë bërë këtu për këtë gjë, dhe do t'i pagua i ky, dhe pagova 5.000 lek në atë kohë, që ishin 2/3 e rogës time. 2/3 e rogës. Për kotë, që të prisheshe ajo dhe të beshe pastaj me një ngjyrë në zakonshme okër që qenë në atë kohë. Për njerës si ju, duke futur dhe pak intelektual shqiptarë, nga i gjenit modelet dhe inspirimet për punë moderne në atë kohë? Të them të vërtetën, mundohesha të gjenja disa do një libër ku mund të gjenja diçka edhe gjeta që është e vërteta. Në atë kohë filluan të vinin edhe revista nga vendet e demokracisë popullore që kishin një hap më përpara nga ne. Veç asaj vinte edhe një revistë franceze, po e përkthyer rusisht. Ishte l'architecture d'aujourd'hui, ajo arkitektura e sotme, po e kishin përkthyer në rusisht, sepse i qeshin faqet që kishin reklama, i qeshe ndo një artikull që nuk vlente të ishte për në Bashkimin Sovjetik, dhe ajo revistë na vinte edhe ne përkthyer në rusisht. Me gjitha të kishte gjëra brënda, pres të cilës mund t'i gjenim. Është një gjë shumë interesante, sepse
të gjithë qarqet asaj kohë, kur ju shmangën dhe ju dërguan në Korçë, për hir të vërtetës një nga qytetet më me kërkesa për sa i përket elementeve arkitektonik, dërgoi një nga njerëzit më të njohur të asaj kohe, arkitektin Petraçko Levica në qytet. Ishte një lloj dënimi, por në fakt ju la shumë mundësi që ju të shpalosnit kulturën profesionale. Po, po më ndihmovi, kjo kështu ka qenë, tamam. Atëherë, ju keni bërë një nga ndërtesat në atë kohë, e cila ka pasur shumë probleme për sa i përket lartësisë, kotave të lartësisë. Pse ju ngarkuan direkt me një ndërtesë të tillë në qytetin e Korçës? Zakonisht në verë pushimet e Veroxha i kalonte në Korçë. Ai kryetari i Korçës ishte njëri që deshte të bënte gjëra që të dukeshin dhe do mos duke me qënë se vinte edhe i madhi në Korçë, merte në base edhe miratimin e ti. Dhe ashtu ka qenë. Mua më ngarkoj të bënja një ndërtesë, të parë ndër banese 7 kaqe në hyrje të Korçës. Dhe ajo ishte ndërtesa e parë 7 kaqe në Korçë dhe në Shqipëri. Ate e bëra unë dhe ka shpën vetë kryetari në emiratojen Veroxha. Dhe në basi emiratojen unë para probleme me atë punë. Që fasadat të mbetet kjo që ka miratuar në Veroxha, po planimetrin të bësh si që është tipi. Tipi, okej. Okay. E ishte një budalala, ka ju që nuk u bërë ashtu, bërë ashtu si që duhe shë bërë. Si o dhanë lejen për të bërë ndërtesën e bibliotekës së Korçës në atë kohë. Ajo është histori në vete, pastaj tepër e trishtuar. Dhe që lidhet me të tërë punën time. Kisha një opinion të mirë publik në Korçë, se kisha bërë objekte të mira. Më kërkuan të bënja bibliotekën. Biblioteka do të ndërtoheshe atje ku do prisheshe kisha që ishte që nuk u vlerësua si duhet, sepse ishte një monument i rëndësishëm kulturë e ajo kishë. Dhe jam i vetmi që e kam fotografinë e asaj kishës në qastin kur filluan të aprishnin. E kam fotografuar, po nuk mund fotografonja shumë tepër, sepse ishte tepër e rrezikshme ajo gjë. Dhe të them të vërtetën, kam studiuar dhe e kam bërë atë bibliotekë, meritonte të ishte vërtet një ndërtesë e mirë në atë vend. Dhe ashtu është ajo, këtë e them me bindje. Që gjë në kryesore që nuk kuptoj njëri dhe që nuk deshin ta kuptojnë. Do t'ishte gjëja me mirë që ishte në atë bibliotekë, u kritikua për shemë nga Veroxha në të kohë, se panë që u kisha në një faqe muri kret pa dritare. Dhe kjo ju ishte skandali mi ma si u bë ka kjo ndërtese kështu pa dritare. Ajo i kishte dritare të atje ku duheshin. Atë mur e kisha lënë për të bërë një mozaik me zhvillimin e kulturës në Korçë dhe në Shqipëri, po të duheshe. Dhe pra te kisha lënë. Kjo ishte në projekt, apo? Po, pikrish në projekt është ashtu është ajo. Të bëshe basorelief, mund të bëshe një mozaik, mund të bëshe edhe piktur murale. Ju vjen keq që ajo është modifikuar me kalimin e kove? Më vjen rëndë të flasë keq. Të pak të një që do të kishin bërë, duhet të më kishin pyetur. Të gjeni një zgjidhje që i përshtatej, që ti përshtatej asaj gjeje, dhe e vetmja përshtatje është që ajo të mbetet bibliotekë. Në 74-ën kisha bërë ekspozitën në Tiranë, ekspozitën Shqipëria sot. Në atë kohë dihet që ishte dënuar Todi Lubonja, atmosfera e kundër atyre të quajtura moderniste ishin në kudo në atmosferë. Në atë kohë ardhjen Veroxha të viziton të ekspozitën Shqipëria sot. Që me qënë se isha përgjegjës i asa ekspozite, më duesht atë të aprisnja kur të vinde. Më takojen Veroxha, edhe më tha ti ke bërë disa gjëra të mira në Korçë, po me një ma ke prishur qefin, tha.
Po i thash e di. Po se shfa i të thash një to di Lubonjës. Ska pun to di Lubonjë, atë e kam bërun, thash. E pre ati qasi, baroj karjera time. Si arkitekt. Në moshën 20 vjeçare, karjera time si arkitekt është mbyllur. Në këtë qast. Ndani me ne trishtimin për modifikimet që janë bërë bibliotekës së Korçës, po ndërko modifikime janë bërë të gjitha ndërtimeve tuaja. Po. Si ndihet një arkitekt si ju për balë këtyre ndryshimeve? Sa po. E kanë cënuar realisht formën po. E krimtarisuaj? Për këto me ngushë lojnë, gjerat që di nga arkitektet e mëdhenjë të botës, që kanë bërë vepra monumentale dhe kanë pësuar fatet të tila të këqia nga interesat e kohës, nga në Shqipëri do t'i shtosh edhe traditën e terrorit që kemi trashëguar, të burokracisë, të arrogancës dhe të ignorancës. Dikur një nga njerëzit që ka bërë të themi planet e para për Tiranën, arkitekt italian, urbanist italian, po. Fiorentino, po. Ai mendonte që Tirana nuk duhet të kishte ndërtime shumë të mëdha në krahun e Dajtit dhe ndërtime as pak të mëdha në krahun e Perëndimit të Diellit nga ana po. E kodrave. Ndërkohë që Tirana është e populluar nga ndërtesa shumë të mëdha dhe këto kanone janë prishur fare. Si u duket ky shpërpjestimi i kanoneve të arkitekturës në Tiranë sot? Që nga ajo kohë ka ndryshuar shumë gjëra. Dhe do të ndryshojnë patjetër. Është e pamundur sepse Tirana nuk ka pasur ndonjëherë idenë që do të arrijë në këtë gjendje që është sot. Në atë kohë ne kishim maksimumin 250.000 veta do të arrinte Tirana. Edhe këte kishe në dorë qeveria në atë kohë, sepse nuk jep të lejë të largojshë nga kooperativa, nuk jep të lejë të ikte nga qyteti i Korçës të vinte në Tiranë, do vinte me një arsyet i emëruar, sepse s'mund të vinte së do gjente shtupide të dhe shtëvinte. Zakonisht në një qytet janë arkitektët dhe urbanistët që i paraprin qyteteve, apo janë qytetet të cilat i paraprin punës arkitektve dhe inxhinierve, po, urbanistë? Pa dyshim që urbanistët duhet të jenë, dhe janë urbanistët, pastaj vinë arkitektët. Mirë, po pjesën tjetër e bën koha, dhe ajo nuk pyet shumë. Thoni diçka për punët më të rëndësishme që ju kanë ngelur po. Në mendjen tuaj dhe për cilat ndjeni një lloj detyrimi. Me të gjithë vështirësitë kam arritur të bëj diçka mirë. Ju them edhe në Vlorës bën ndërtesë krejt ndryshe nga çdo ndërtim tjetër, nuk ka të bëj fare me tipat. Është atje ka dhe një të veçantë, meqense terreni ishte shumë i keq. Po është kemi bërë një nga strimet më të gjata në atë kohë. Në shqyuthem, të gjitha kanë veçorit e tyre. Bëra një shtesë të ambasadës turke. Ishte gjë rëndësishme shumë në atë kohë, ajo shtesë. Bëra një ndërtesë pranë blokut. Është ndërtesë ku mori shtëpi dhe e motra e Enverogjës. Ta mam ishte përbalë shtëpisë të Enverogjës, është një ndërtesë banimi, peskaqe, a gjashkaqe që është. Peskaqe. Po, peskaqe është ajo. Bëra një ndërtesë në... edhe kjo ka historinë e saj. Ndërtesë për
apartamente për diplomatët. Është kur hyn në rrugën Skënderbejt, ku janë ato ambasadat, ndërtesa e dytë të djathtas. Edhe është bërë një formë qike veçantë në që me edhe mbëzuar shumë, në mënyrë që të dukeshe më mirë nga rruga. Mirë pa jo nuk u pëlqyë, ardi një dita ju njeri u prapë që mereshe me ndërtimin e tha, po qështë kjo ku e kini marrë këtë formë në no lulu, edhe kështu talëshin pastaj dhe punëtorë të ndërtimit të eshin, ku do vinë të kajo ndërtesa që kështë marrë në no lulu të eshin. Ta ndaj jetën tuaj në dy periudhe, kontributi juaj në arkitekturën shqiptare, që vazhdon edhe mbas vitit 74, dhe një kontribut shumë i madh juaj personal në përkthime dhe në krijime. Që në gjimnaz e dinja fare mirë, krijimtarinë e letërsisë së Shqipe kisha të kaluar në dorën, sepse aq ishte letërsia Shqipe. E pasaj vinte letërsia e përkthyer nga Fanoli, ato që i bënim dhe në shkollë, Shakespeare-in. Edhe të gjitha këto ishin një pasuri që merrnim dhe e morëm të mirë në gjimnaz, sepse kishim edhe profesor të mirë dhe ato librat ishin atë kohë. Ishin pasuria që morëm, edhe ajo ndihmoi pastaj për të bërë diçka, kur ke prirje për të bërë, sikur të më kishin lënë të vazhdojnja me arkitekturën, do të kisha bërë shumë të për, mund të mos kisha bërë dhe asgje nga këto që bëra në letërsi, me përkëtimet e me, se gjithë kohën do të manë të ajë profesion të cilin e dashuronja shumë. Juve keni shënjuar qytetin e Tiranës në disa nga pikat kryesore. Juve jeni në grupin e punës së hotelit 15 kaq, keni qenë në grupin e muzeut kombëtar, keni bërë ndërtimet përreth qendrës. Ju bën krenar kjo? Çdo krijimtari të jep një gëzim të veçantë. Dhe këtë gëzim unë e kam pasur dhe në arkitekturë, dhe në këto gjërat e tjera që kam bërë si përkthime ose originale. Atë librin që kam bërë për Gjatëgush Poradesin, kam bërë librin për Metrushku Telin, kam shkruar gjëra që tjetër njeri nuk mund t'i shkruan të. Pa tjetër. Sepse ishte larkë tyre. Unë i shkruva me qënë se ndenja afer tyre pak. A mund të thuash me pak fjalë, si keni përditëmërin të uaj? Përditëmëria ime është për fatë të keqë, më ka dëmtuar shumë së mundja. Nuk jam mirë me sytë, nuk lexoj dot, nuk shikoj dot figurat. Juve tani nuk ju shikoj. Dhe këto janë pengesat të mëdha për të qenë aktiv. Çfarë do ju pëlqente të bënit në kohën tonë? Do të më pëlqente të shikonja njërë, të lexonja, të shkruanja. Mund të bënja diçka, si që kam bërë njërë mësot. Në arkitekturë, jam larguar tepër, nuk mund të bënja dot më.